أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فلدرت الماضي زد أشوسك بريتون عيد فلدروا أن فلدريم من لوضة من سنجرد أو زد يندد لوضة من فلد نمشرا O Zot, ju ndy të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë, dorën tënde të shumëzimi, falja, mëshira dhe begatia. Dëshmojmë se je i vetmi që me drejtë meriton adhurimin Ty, Allah, nuk ka askush tjetër që ta meritojë adhurimin përveç Teje. Siç dëshmojmë se i dashur i Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi i dërguar Allahu xhalla xhelaluhu. E falendrojmë Allahu xhalla xhelaluhu i cili na mundsoi që edhe sot të mblidhemi në një shtëpi prej shtëpive të Tij. E jemi mysafirët e Allahu xhalla xhelaluhu aty ku lexohet libri i Tij dhe së bashku të mësojmë prej librit të Allahu xhalla xhelaluhu. Siç edhe lutë Allahu xhalla xhelaluhu që ne vetë na bëj për atyre njerëzve të cilët i rrethojnë lejet e Zotit. Mbi ta zbret mëshira e Zotit dhe ata qohen me lejen e Allahu xhelleshanu nga kjo xhuma dhe nga ky tubim, e do t'ju thuhet atyre ngrihuni se me të vërtetë ju ka falur Allahu xhelleshanu të metat edhe gabimet. O Zoti ynë, ty të lutemi na shto dashurinë për ty, na shto dashurinë për njerëzit që ti i do, na shto dashurinë për veprat që neve na bëjnë dashurit e tu. Allahu i lartësuar çdo kujt i fali jetën dhe i caktoi gjithë secilit rrezikun, jo rrezikun me kuptimin vështirësin ose rrezikun, por se rrezikun nga fjala arabishtë do thotë furnizim, mirësi ose begati. Dhe për aq jeca i ka falë gjithë secilit me jetu, Allahu xhaleshanu ja ka garantuar atij rrezikun e tij, pra furnizimin e tij gjithë mirat materiale që jeton. E me gjithë se Zoti secilit ja ndau dhe ja caktoi rrezikun dhe ja garantoi se kush do të jetojë e ka sa do tjetoj riskun garantuar të ka Allahu xhaleshanu, për sërim qutit e risht ka adhe besimtar që për shkak pasurisë dhe për shkak të riskut kanë bërë veprime të ndaluar e që Zoti i urën. Sa e sa vlezër janë zënë edhe janë ngarë për shkak se baba i la trashëgimi pasurinë, e gjithë se cili patit dëshirës e patit tafma dhe patit pra pasion që të marrë dhe nga pjesa e tjetërit, e janë ndarë një herë për gjithmonë për hirë të pasurit. Sa e sa ortak janë ndarë dhe janë përqarë, edhe kanë bojkotu edhe kanë abandonu njëri tjetërin për mos marveshje biznes. Sa e sa vetë ishin të dashur e të ngusht për shkote e vite lepu, e në momentin pastaj që u shtrëngun gjërat edhe filloj gjithë se cili t'i bi lapsit edhe kalenit për vetën e vetë, atëherë vlezër të ndëruar ndodhi ajo pra që u prishën për mos më u bashku më. Sa e sa bashkëshor janë zënë me bashkëshortet e tyre për shkak shpenzimeve dhe tarxhimeve të tepërta, e pastaj kanë akuzuar njëri tjetrin e mbas se ka çuar kjo edhe deri në ndarje dhe shkatrim familje dhe shkatrim fëmijësh. Sa e sa njerëz të cilët kanë dashur me kërku pasurinë ose me kërku rrezikun në forma që nuk janë hiqme dhe dinjitoze, sot vujnë në përburgje ose sot janë në përgjykata, plot i keni gjykatat,
e ka njerëz që kanë marrë dënime për këtë punë. Pse? E gjitha kjo vetëm për çështjen e rrezikut dhe për çështjen e pasurisë. Njerëzit të rendin edhe njerëzit garojnë kush grumbullon edhe kush merr më tepër se sa tjerë. Nuk ka asnjë problem që njeriu të mundohet edhe të punojë, sepse Allahu te lëshon neve vetë na ata kuranin familjar, o ju që keni besuar, kur thirret ezani për ditën e xhumah lejni të gjithë punët edhe faluni Allahu te lëshon, shkoni pra mysafir të Zotit dhe një prej shtëpive të Zotit që të falni namazin, e mbasi të mbaroj namazin, pastaj shpërndauni edhe kërkoni nga mirësitë e Allahut te lëshon ajsa të mundeni, por se forma duhet të jetë forma e rishme edhe forma e bukur. Të gjithë këto histori edhe tjera që neve i dëgjojmë, me të vërtetë pra janë vetëm për shkak të asaj që njerëzit zihen edhe njerëzit pra grinden edhe njerëzit kanë mosmarrveshje për çfarë, për diçka që e ka caktuar dhe e ka ndarë Allahu xhelle xanu. I madhi Zot e tha qartë si Kur'anin familjar: "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin." Nuk ka asnjë gjallëse jo njerëzit, por asë një gjallëse të sipërfaqen e tokës që të ketë jetë. E Allahu xhaleshanu mos t'ia ketë garantuar asaj rrezikun nga fillimi i jetës deri në fundin e jetës së saj. Allahu xhaleshanu din gjithçka dhe ka caktuar gjithçka për secilin prej nesh, e gjithë secila prej këtyre gjërave është e shënuar qartë në një libër të qartë siç thot Allahu xhaleshanu. Mësojeni pra vëllezër dhe motra një parim shumë të madh, edhe një ligj edhe një gjykim që e ka vënë Allahu xhaleshanu, një rregull të cilin qartas i shpalli çdo kush ka rrezikun edhe ka furnizimin, ka mirësinë dhe begatinë e tij. E derisa të vdesësh, nuk mundet pra që të vdesësh pa e konsumuar të gjitha ato që ka caktuar Allahu xhaleshanu për ty. Sikur e gjithë dynjaja të mblidhet me të marrë atë që është pjesa jote, kismeti jot, haku jot, nuk mundet të ta marrin atë që ka ta ka ndarë ty Allahu xhaleshanu. Siç tregohet dikush, i ndodhi një aksident pra rranga një lartësie madhe, edhe fat mirësisht desh Allahu xhaleshanu shpëtoi. Mblidhen njerëzit që të gjithë që ta urojnë edhe ta shohin çka ka ndodhur, se u bën merak, se me të vërtetë mbasën nga ajo lartësie dhe mund të vdiste. Atëherë mblidhen njerëzit, edhe njëri prej tyre i afron një gotë ujë. E pin gotën e ujit, duke i thënë gjithë shqyrë që jetove, të rujtja Allahu, elhamdulillah, paske pas jetë në gjatë, sa del kjo rruga e merë makina për para. U çuditën që të gjithë pra sepse ndroi jetë pak minuta ose pak momente mbasi kishte rënë në dërtesa lart. Derisa dikush tha, nuk ka pas se si me vdek pa e pi edhe gotën e fundit ujit që i kishte caktuar Allahu xhaleshanu. Do ta pikë edhe atë ujit se ka qenë kismeti vetë dhe ka qenë risku vetë, nuk mundet njeriu të ndroi jetë kurse si derisa ta konsumoi riskun pra që i ka caktuar Allahu xhaleshanu. Çdo kush që do të mundohet, nuk mundet kur. E nëse ta merë dje se s'ka qenë kismet një dhe s'ka qenë risku jo. Pra ndaj Allahu xhaleshanu e thaj qartë, azim kuranin familjar, duke dash që t'na tregojnë eve se risku është vetëm dorën e të madhin Zotë dhe t'askuj tjetër. Mos e kërkoni risku në askun tjetër, fedu të huaj nda Allahi risku. Kërkojnë të ka Allahu xhaleshanu unë kismet tuj, risku tuj, mirësin tuj, furnizimin tuj, vetëm të ka Allahu xhaleshanu. Pra ndaj qartë azim edhe profeti alejhi salatu selam në ditën e Abdullah ibn Mesudit te Imam Buhariu dhe Muslimi e tha, na ka treguar profeti alejhi salatu selam në një hadith shumë të madh, ai është i vërtetë që thot vetëm të vërtetën, është i sinqertë që thot vetëm të vërtetën. Secili prej jush, thot profeti alejhi salatu selam, formohet në barkun e nënës tij 40 ditë fani është pik ujë, pastaj 40 ditë është pik e varur, pastaj 40 ditë bëhet copë mishi derisa urdhërohet engjëlli Allahu xhaleshanu që t'i shkojë dhe t'i fryjë shpirtin, pra t'i fusi shpirtin edhe të bëhet krijesë e gjallë me lejen e Zotit, deri kur fillon që lëviz fëmia pra. Atëherë ky engjëll urdhërohet me katër gjëra që t'i shkruaj njeriu që në barkun e nënës, që pa ardhur akoma në jetë, pra pa dalë akoma nga barku i nënës, një prej këtyre gjërave është edhe risku. Ta ka caktuar Allahu xhaleshanu riskun pra që në barkun e nënës pa ardhur akoma në jetë. Risku nuk kërkohet nga idhujt.
Risku nuk kërkohet nga vendet që i thon njerëzit vendet e mira. Risku nuk kërkohet nga njerëzit që i thon njerëzit njerëzit e mirë. Risku nuk kërkohet vetëm se tek Allahu xhelaluhu, vetëm se tek i madhi Zot, pra ai që e ka në dorë edhe me të vërtetë posedon çelçat, posedon çelçat e mirësisë dhe të begatisë. E pa dyshim, nëse është në dorën e Allahut xhelaluhu, atëherë pse mos ta kërkojmë neve këtë risk ose këtë mirësi dhe këtë begati në formën më të mirë, ashtu siç i pëlqen Allahut xhelaluhu që ta kërkoj dikush prej nesh. Pra, pse mundet pra që njeriu ta kërkoj furnizimin ose mirësinë ose pjesën e tij që i ka dhënë Zoti xhelaluhu, pse mundet që të shkojë deri më gratë që ta kërkojë me forma që janë jo të hijshme, me forma që janë pra shumë të shëmtuara, edhe njeriu në denigrim dhe degradojmë këtë jetë, qoftë tek Allahu xhelaluhu, qoftë në sytë e krijesave. Ndërsa tek hadithi e Budherrit, profeti paqja e Zotit qoftë me të thotë Allahu i lartësuar, o robët e mi, që të gjithë juve jeni të pangopur, përveç atij që unë e ushqej. Prandaj lutmuni mua që unë t'ju jap juve pra t'ju furnizoj. O robët e mi, që të gjithë jeni të zhveshur, përveç atij që unë i jap veshje, pra i dhuroj veshje dhe veshjave. Prandaj lutmuni mua, kërkoni mua, thot Allahu xhelaluhu, që t'ju furnizoj. Risku është në dorën e Allahu xhelaluhu. Prandaj të gjithë metodat edhe format e pandershme bien poshtë dhe nuk mbetet dhe nuk ka nevojë që ta kërkosh atë që e ke të sigurt me diçka që është e pandershme dhe është e panevojshme. Njeriu në raport me furnizimin e tij do të themi disa parime që nuk duhet i harrojmë kurrë, që neve si besimtar më shumë se kushdo tjetër duhet i dimë jetën tonë, sepse kjo neve do të na ndihmojë që të jemi në rregull me Allahun edhe të jemi të suksesshëm këtë jetë dhe në jetën tjetër. Ndaje mendjen mirë, edhe kuptoje vllai ime dhe motra ime se furnizimi i Allahut xhelaluhu ka arsyeje, ose në raport me ty ti je në dy gjendje. E para, ose do ta kërkosh, ose do ta kërkosh me halal, ose do ta kërkosh me haram. Nëse ti e ke për rrisë si që themi neve, ose ajo është e jotja, ose ke kismet që ta marrësh diçka, atëherë ajo do të vinë ndaj meni. Por se puna është që ti ta kërkosh në formën më të mirë, nuk ke pse me kërku me haram. Nuk do të ndrosh jetë dhe nuk do të largohesh nga kjo botë derisa të morësh edhe frymën e punit që të ka caktuar Allahu xhelaluhu dhe ajrin e punit ta thithësh, pastaj do të largohesh nga kjo botë sepse Allahu xhelaluhu i ka caktuar gjithë secilin e xhenit po edhe rrezikun. Prandaj, nëse ti e ke rrezik diçka e ke, ismet e ke pjesën tënde, pse duhet me shku tek harami? Shko kërkoje vetëm me halal sepse ajo do të të vi ty. E nëse kërkon me haram, ti do ta marrësh përsëri, por se ke zgjedhur formën e gabuar dhe je ngarkuar me mëkat, je ngarkuar me gjuna. E nëse diçka nuk është pjesë e jotja, nuk është risku jot, atëherë jo vetëm me haram, po bëj çat dushti me lloj-lloj forme, me lloj-lloj mashtrimje, me lloj-lloj hajdutiku. Ajo nuk është e jotja dhe s'ka për të bëu kurrë e jotja. Nuk ke për ta gëzuar, edhe nuk ka për të qenë e jotja. Nëse ti do ta marrësh dije se ka qenë e jotja, po ti gabove në formën se si e kërkove, sepse unë ngarkova me mëkat për diçka që Zoti ta pacaktua dhe do të vite detyrimisht në formë obligative. E nëse ti vllajim nuk do ta kesh për rrisk, atëherë pse i hyj gjinopit edhe pse i hyj aromit këto? Rriqje, zbute mendjen, qetësoje zemrën edhe shpirtin tënd. Atë që ta ka caktuar Allahu xhelaluhu që të jemi besimtarë të mirë, duhet ta kërkojmë në formën më të hijshme. Në hadith tregohet se në kohën e profetit paqja e Zotit qoftë me të, një djalë i ri në një prej betejave kishte vjedhur diçka nga pasuria ose nga plaçka e luftës. E kishte vjedhur shehun, kishte bërë një vjedhje pra. Kishte bërë një gest të ulët edhe të keq. Ai kishte shkuar pra në luftë që edhe shpirti ishte gati t'ia jepte Allahu xhelaluhu. Në momentin që vazhdoj në rrugën, një shqieti vjen këtë djali të rjetë me lejnë e Zotit ja mërë jetën. Të gjithë pranishme, duke mos e ditë pra, se si ishte gjendja e ditë e ka Allahu xhelaluhu banë vetëm shenja dhe para, që a i pra edhe shpirtin për Zotin edhe thamë, hënien lehu lxhenne, hënien lehu lxhenne,
Atëherë përgëzohu djalë, thamto, i tham pra që përgëzohet me xhenet, qofti përgëzuar me xhenet ky djalë i ri. E ndërsa profeti paqja e Zotit qof me të i thonë, mos thoni kështu thotë, sepse ajo plaçka që ka vjedh ai me pak drejt, do t'i bëhet prej zjarrit varrin e tij. Duke dashur na tregu neve profeti alayhi salatu wassalam se këto gjeste dhe këto forma se si njerëzit e kërkojnë rrizkun edhe e kërkojnë mirësinë Allahu xhaleshanu janë shumë të dënueshme tek Allahu xhaleshanu. Prandaj lidhu me halalin edhe me atë që është e ndershme edhe kur mos u lidh pra me haramin me lejnë Allahu xhaleshanu. O Zot ju të lutemi na falë dhe na mëshiro. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ne kemi thënë që gjithmonë jemi për arsimin. Gjithmonë jemi për veprat e mira. Gjithmonë jemi që të tillë që konsiderojmë vepër të mirë që ta respektosh edhe më shumë nënën edhe babën, që e shohim si vepër të mirë edhe respektin ndaj komshiut edhe ndaj fëmijës, edhe lidhjen parafisnore me sa të kemi mundësi pra, me të gjithë format edhe me të gjithë mundësitë. Edhe mirësjellim ndaj tjerëve e shohim si vepër të mirë. Nuk shohim si vepër të mirë vetëm namazin edhe Kur'anin, por se neve kemi raport me Allahun edhe raport me njerëzit siç ton Zoti më qen çdo besimtar. E neve nuk jemi kundra arsimit edhe nuk jemi kur kundra formave të ndryshme ose shkaqeve të ndryshme që njeriu t'ia lecojnë jetesën edhe ia mundsojnë atij që jetojë më mirë. Bile njeriu bashkë obliguar që të kërkojë mirësinë në dynjas edhe mirësinë ahiret. Në asnjë mënyrë. Por se fakti është që ne kemi pa sa e sa vetë për njerëz të cilët kanë mbaruar diplomat shkollave të larta, e sot nuk është se kanë në një pozicion, ose sot nuk kanë një rrok modeste. Dërko kemi parë nga ana tjetër njerëz që mbasa shkollë nuk kanë përfunduar, por se Zoti ja ka hapë mirësinë dhe begatinë dhe rrezikun. E unë nuk është se kam diçka kundra shkollës, edhe kemi thonë, jo vetëm që jemi me arsimin edhe me shkollën, sepse ne e shohim si formë të brymosjes edhe të kuptimit edhe të besimit edhe të shpjegimit fesë në formën më të mirë ashtu siç ka ije. Por se neve edhe do t'ish problemi ne në Allahu xhaleshanu do t'i stimulojmë ato njerëz të cilët mbarojnë me nota të mira ato fëmijë që janë nga xhamia jonë që mbarojnë me nota të mira shkollën e kemi thënë do t'i përmbajmë këtë premtim me lejen e Zotit. Por sa mund desha t'ju them edhe t'ju qartësoj se risku është në dorën e Allahu xhaleshanu. Njeriu i bën sebebet, i bën shkaqet edhe mundohet po fund fare do të arrisë aq sa ka caktuar Allahu xhaleshanu. Dikush i vjen një njeriu dishëm edhe i thot, janë kohët për çmimet e larta. Imagjino historinë sikur më qenë për kohën tonë. Janë kohët për çmimet e larta. Edhe i thot ky njeriu i dishëm, duke mos hyrë ajo që te pjesa që njerëzit bëjnë lokat edhe kanë zullumet e veta, kanë qiet e veta, edhe nuk kanë arritur atë standard tek besimi edhe tek morali shoqëror saqë Zoti t'i beqatoj, tek drejtësia nuk ka drejtësi etj etj. Pra gjitha këto nuk mundan, por i tha, o vllai im, tha mos u lodh shumë tha. Mos u lodh shumë tha. Unë tha e kam ndarë dhe nuk e vras mendjen tha me veten time. Sigur tha kokra e glurit të arrisi sa një dinar floriri, pra t'i shkoj çmimi një dinar floriri, unë e kam thjesht. Unë thot do të bëj atë që obligohem prej Allahu xhaleshanu, atë që më ka kërkuar mu Zoti do ta bëj. E Allahu xhaleshanu unë thot mu të madhurosh mu. E adhurimi Allahu xhaleshanu është marrëdhënia e rregullt me Allahun, marrëdhënia e rregullt me krijesën. E pastaj thot Allahu xhaleshanu, unë kam premtuar thot që të marri përsipër rrezikun tim, edhe mirësinë time, edhe unë nuk e vras mendjen fare. Thot qartë si Kur'anin famlar, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Thot Allahu xhaleshanu, qëllimi më i madh për cilin krijova njerëzit edhe xhinët është të madhuroj mua, të njohin mua, njohin pushtetin edhe madhështinë e Allahut xhaleshanu dhe të rija dhe të sillen me rregullat që Zoti i ka vendosur, të jenë të rregullt në jetën e tyre. E unë thot Allahu xhaleshanu nuk i kërkova atyre as pushjen, edhe as nuk japin diçka me pi, sepse Allahu xhaleshanu është furnizues siç i furnizon të gjithë.
Sekreti i çështjes është ajo që thot i madhi Zot në Kur'anin famlar: "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk." Urdhëroje familjen tënde për namaz. Ti falen Allahu xhaleshanu. Të falen. Ti përulen Zotin xhaleshanu. Edhe ti mundohu që ti jesh stabil, edhe ti jesh i qëndrueshëm në këtë rrugë. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Neve nuk të kërkojmë të rrisko, Muhammed, edhe askujt për njerëzve, neve do të japim rrisko të plot me lejnë Allah Gjeleshanu. Ka morë Zoti për si për këtë punë. Mjafton që juve të jemi njerëz të mirë edhe njerëz të lejnë. Dikush me drejt pyet edhe thotë, dakor, thotë, neve jemi të urdhërum, thotë që me e kërkum njërësinë. Po feja jonë nuk ka vetëm asketizmin, feja jonë ka edhe dinamikën jetën e përditshme. Feja jonë ka edhe punën. Feja jonë ka që dhe ti është punëtor, feja jonë ka edhe që ta kërkosh halalin dhe ta kërkosh rizkun edhe të punosh, është qinë herë më mirë se sa dalësh dhe të lypësh, qoftë edhe të morësh një litar, edhe të shkosh bësh i barë me drumë e shqit pazarë. Që duhet në ditë dhe profetit Alei Salatu Veselam, se sa të shtrish dorë, edhe ta bësh faqen pra, ta bësh faqen për tur, këtë dha, apo i nuk dha, ti lypësh njërës dhe. Atëherë, a ka në i formë që neve të ashtojmë rizkun ose mirësine Allahu Gjeleshanu? Qëfar thot feja jonë për shtimin e mirësive dhe të begatimet Allahu Gjeleshanu? Feja jonë e madhe në thot neve disa forma me cilat shtohet mirësia dhe begatia të Zotit. E pa dyshim, ato i thot Allahu Gjeleshanu dhe i thot profetja në i salatu e selam. Ja të marrë nga libri Zotit dhe nga aditet profetike. E neve nuk është kej që t'i shohim dhe t'i kemi parasysha të se Zotin a shtonë mirësin e kësa jetë dhe tjetës tjetër. E para farë, po së qutisni kur ju them që është leximi i Kuranit familjar. Leximi i Kuranit familjar, kush është pjedhja jote që keme librin e Allahu Gjeleshanu? Kush e ka ndorë rizmën e ka Allahu Gjeleshanu? Po mirë me këtë fjallën e Allahu, me këtë Zotë madrishëm, a je njohë me i qikë, a ka pash pizetu në i qikë tuk e lecu Kuranë? Që të lezosh fjallën e Allahu Gjeleshanu, kush donë me pash pizetu me Allahu në të lezoj Kuranë, thëtë profetë Ali Salatu Sëram. Atëherë, si është raporti jotë me Kuranin, sa faqe dhe Kuranë lezon të ndit, sa reshta lezon të ndit, sa kemë suna i qikë për menjë? Apo nuk e ke abandonu edhe ke lanë me njanë librin e Allahu Gjeleshanu. Atëherë shive që ato profeti pa që e Zotin që ome të. Shpia në cilën lexohet Kur'an nga Enes ibn Maliku, pa radiallahu anhu, thotë Zotin qoftë i kënaqur me të, thotë, ka thonë profeti pa që e Zotin që ome të. Shpia në të cilën lexohet Kur'an, shtohet mirësia e saj. Ndërsa shpia dhe familja në të cilën nuk lexohet Kur'an, paksohet mirësia e saj. A ka në i shkak tjetër që shtohet mirësia dhe rizku i Allahu Gjeleshanu? Është namazin, falja, namazin, falja. Edhe jo pa qëllim ndalëm këtë pikë, sepse ka njerëz që mendojnë sa i që falet, namazin e pengo nga puna, falja e pengo që tjetë aktiv në jetën e përdishme, falja e pengo atë që të bëj pasuri dhe të bëj mirësi, pra të shtoj mirësi në Allahu Gjeleshanu. Ndërkohë që neve sot falëndrimi i takon Allahu Gjeleshanu dhe këtu në këtë xhuma dhe në gjithë xhamit e tjera kemi njerëz që janë shumë suksesshëm në jetën e përditshme, edhe pozicione shumë të larta, madje janë edhe nga fusha të ndryshme të jetës, edhe njerëz që janë pra me emër edhe janë me peshë në pozicionin që kanë. E pa fol pastaj për biznesmenët edhe për njerëzit që merren me tregti. E nuk i pengoj fare namazin ato që punojnë. Është risku Allahu Xhaleshanu shtoni pra namazin. Nëse Allahu Xhaleshanu neve na thot për këtë namaz, fare namazin, edhe ftoje familjen tënde në namaz dhe tregou stabil, tregou qëndrueshëm në këtë veprim, sepse ne nuk kërkojmë risk, por neve ta furnizojmë dhe ta garantojmë të riskun edhe furnizimin tënd, atëherë çado më vllai. Ky namaz që është kaq i bukur, edhe që dhurat kaq e madhe dhe begat për Allahu Xhaleshanuhu. Ky namaz për cilin Allahu Xhaleshanuhu neve na tregoi qartë as i vlerën e tij, që në momentin që obligoi si për shtatë qeve, ndërkohë që të gjitha obligimet e tjera zbritën tokë për Allahu Xhaleshanuhu, ndërsa namazi lart në qiell. Mjafton kjo me tregu vlerën e namazit. E njerëzit pastaj kur e lanë namazin, u ra besimin. Njerëzit pastaj kur e lanë bazdore, edhe e neglizhun edhe ulën peshën e namazit në zemrën e tyre, aty me një herë domethënë
filloi përpjestim të shdrejt kanë ato të dyja, filloi që njerëzit edhe përzien me punë të këqija, filloi që njerëzit edhe të bëjnë mëkate dhe gjunahe, e mëkati edhe gjunahun, edhe vepra e keqe dhe shëntuar të afshin dhe rëgjetin e të largonë riskun. Allahu Gjeleshanu Zot, inë në salate të dhani, fahsha i olmunke, me të vërtej, namazi njeri unë ndalon nga veprat e obrime, edhe nga veprat e këqia dhe të shëntuara, të cila ty detyrimisht e ka caktu Allahu Gjeleshanu që të alergën rizmën, pra të alergën njërësim e Allahu Gjeleshanu. A ka diçka tjetër? Po, ka dhe diçka tjetër. Istighfari, kërkimi i faljes për Allahu Gjeleshanu. Sa herë kërko faljes Zotit në ditë, se ne jemi qenje edhe jemi kryesa që bëjmë gabime. Neve në mëngjesin edhe në darkën edhe në drekën tonë në 24 orë, në ditë natën tonë bëjmë shumë gabime, qoftë ato me mendime, qoftë ato me veprime pra, qoftë me fjalë, me dëgjita, nga dëgjita format neve i kemi gabime, të kështu jemi neve dilë kush më shumë edhe kush më pak, sa herë ndi i përkon falja Allahu Gjeleshanu. Dikush i vjen një dietarë dhe i thotë, me të vërtetë thotë, ankohem thotë për pasurinë pakët edhe për borxhet shumëta. I thotë, kërkoj falje Allahu Gjeleshanu. Se Zoti thotë Kur'anin famlar, siç i thotë Nuhu popullit të tij, "Qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara." O Zoti im, thotë Nuhu alayhi salam, unë i thash popullit tim që do të kërkojnë falje ty, sepse me të vërtetë ti je falës i madh, do t'i falësh ato. Yursilu samaa aleikum midrara. Allahu Gjeleshanu juve do t'ju largoj thatësirën, do t'ju zbresi shiun begati nëse ju jeni prej atyre që i kërkoni falje shpesh edhe vazhdimisht. O ju më ditë kumë bjenë mualin u e benin, madhi juve Zotit do t'ju falje dhe pasurin, do t'ju falje dhe të rashkimtar, në sajt e istighfarit, kërkimit faljes dhe të pendimin tuaj. A ka diçka tjetër që e shton pasurin edhe e shton mirësim me lejnë Allahu Gjeleshanu? Po, është ajo që shumë prej nesh e neglizhojnë sjellja e mirë, është sjellja e mirë me tjerë, thot profeti, paqja e Zotit qoftë me të. Husnul khuluq wa kafful adha, thot sjellja e mirë, edhe ndalimi i të bërit dëm ndaj të tjerë, mos t'i bësh dëm të tjerë, ti je njëri i dobishëm, e jo t'i bësh dëm të sjellësh qija të tjerëve, kjo thot ta shton mirësinë dhe ta shton rrezikun. E thotë profeti paqja e Zotit qoftë me të. A ka kush i merë të dhurata dhe a ka kush i merë të tekste kaq bukura fetare? Të janë feja jonë, të janë gjëra cilat i ka zbrit Allahu Gjeleshanu dhe ne i tregoj neve si besimtarë. A ka tjetër? Po ka tjetër, është sadekaja, është emaneti, ka dhe disa tjera, shumë tjera, por nuk të zgjatemi me lejen e Allahu Gjeleshanu. E lusë të madhin Zot që neve të na falje dhe të na mëshirojë. E lusë Allahu Gjeleshanu që neve të na bëjë besimtarë të mirë. E lusë Allahu Gjeleshanu që neve të na ndriçojë mendjet, zemrat dhe shpirtrat tanë. E lusë Allahu Gjeleshanu që të na falje, ne t'i falim prindit tanë, t'i falim të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allahu ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. لا إله إلا الله محمد رسول الله.